Ani në është, për që së dja shalon një me marë, për tjera herë. Për sot po ta kisha shfrytzuar më rastin në Vallai të kisha ditë për nërë, më ma pas gjeti tjetër. Me orë me të. Po ti e ke pas mësi, po s'ke dasht. Jo, po, që kisha po pisoj tani. Ku me shku shpi? Kjo se a është e vështirë ka shpia, po? Ku me shku, zerë. Ha, që sa, që sa i një të martu me në Gjazilfi? Që 36 vjetë është. Pensioner dashurijës. Ha, vallai që është të pëllujt, ha? Që që një njoftu? Për jo me përparësi ma se është festa e gruës. Okej. Se mas mësiti që ashtu kështë na po. A si një po, a? Ja. E pse qysh ashtu që e mure? Pse që ashtu e kom pas familjen edhe nuk na lejon më po. As kë kështë thonë pa e po se marë, po. As kë së pa po. E ti me pas po, he, a i kështë morë? A ju. Jo se kësha marë. E ke morë që ashtu, a? Jo se kësha marë. A? Jo. Se kështë morë më së pas po? Po tash ta je knas me ta? Jo, tash e knasht jam me... Deri në vdekje me ta jam. Deri në vdekje? Po. O, farë gruet mirë paske. Faleminderit. Faleminderit, rreshën kloka. Me vetë, këto me ngucë me pak. Ti s'po të ves me qysh e njoftu, se na pe dim që e njoftu, veç më na kallzu drejt, atë kujtohet puthja parë. A ka pos puthjen atë kohë se më duket vonë janë ndonë? Vallai.